Përshëndetje nga unë Klea Kica dhe mirë se erdhët në Vibe. Sot kam një të ftuar shumë interesant. Ai është Arbër Avdyli. Arbër, përshëndetje. Përshëndetje Klea. Mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Faleminderit shumë për ftesën. S'ka gjë. Atëherë ne të kemi parë para 2-3 vitesh. Po. Në Përputhen. Programin e Përputhen. Mm -hmm. Çfarë do na tregosh pak më shumë për veten? Atëherë ta filloj nga profesioni im, mm -hmm. që aktualisht unë jam specialist në sektorin e financave, mm -hmm. ku punoj pranë Ministrisë së Financave, te dega e Thesarit. Mm -hmm. Përpos kësaj, unë kam dhe dy aktivitete të mia on the side, që merren me menaxhim dhe me shkrimin e projekteve, gjë që unë këtë e kam prekur dhe në Përputhen kur jam prezantuar. Dhe së fundmi i kam marrë një iniciativë të re, bashkë me disa shokë dhe kolegë të mi që po merremi me fotografi dhe me videografi. Sapo mm -hmm. kemi nisur dhe për momentin jemi shumë mirë. Mm -hmm. Presim që të rritet edhe më shumë gjëja. Suksese. Jam shumë jam angazhuar gjatë gjithë kohës të them të drejtën nga ana profesionale. Mm -hmm. Mundohem që të nxjerr lek nga gjitha gjërat që unë bëj. Më përpara mm -hmm. shumica të këtyre gjërave që unë përmenda sot i kam pas bërë pa lek për miqësi. Mm -hmm. Por me kohën kuptova që këto aftësitë e mia pse mund t'i jo miqësi ka. Mm -hmm. Po pse mos e përkthej në Tash s'ka miqësi. Jo, ka miqësi, mm -hmm. por këto aftësitë e mia mendova t'i përkthej në lek më mirë. Bravo. T'i kthesh në një profesion, në një punë. Po, sepse janë gjëra që si të tipit uh, bridging ose unë kam bërë ndërmjetësin gjithë kohës, pra mm -hmm. dikush kërkonte diçka, nuk e kisha unë, por dija personin që e kishte dhe kam bërë gjithmonë lidhjen dhe pse mos i bëj për vete këto lidhje mm -hmm. sot. Sa fiton sot? Kjo është e bukura e të marrit me projekte dhe me fotografinë, se për pjesën e financave unë jam kam një rrogë fikse, mm -hmm. uh, por projekte fiton sa do ti, sa do të punosh ti, aq fiton. Sa, sa më shumë punosh, varet. Për shembull, unë këtë muaj kam mbyllur tre projekte, por mm -hmm. nuk do të thotë që të treja këto do fitohen. Mund të fitohen të trejat, mund të fitohet asnjëra. Dhe këto projekte nuk të nxjerrin fitim aq shumë sa të nxjerrin ty ato punën e vërtetë që ti po bën. Pra, mm -hmm. projekti të jep mundësinë që puna jote të duket, sepse shumë veta mund të kenë hapësirën, mund të kenë talentin, mund të kenë aftësinë, mund të kenë shumë gjëra për t'i bërë, mm -hmm. por në rast se nuk kanë vizibilitet ose nuk kanë një donator ose nuk kanë një strukturë të qartë ideve të tyre, nuk mund të mm -hmm. t'i përkthejnë këto gjëra në mm -hmm. në kohë, në fitime dhe në pasione. Kështu dukesh djalë ambicioz. Pak. Pak. Pak them. Pse pak? Po gjithmonë ka hapësirë për më shumë. Unë për vete për nuk jam i kënaqur me sa po bëj. Mm -hmm. Mund të bëj shumë më shumë se sa ç'mund bëj. Po nuk e di, po për momentin ndoshta edhe më kanë marrë pak mësysh. Ah, beson tek syri. Nuk e di a është mësyshi apo më kanë bërë magji. Nuk besoj ke asnjëra. Po një gjë ka ndodhur. Po kur s'beson nuk e pse i thua fare, se nuk ekzistojnë. Po s'e di ndoshta. Syri ekziston një çik, ose ose të ka mallkuar ndonjëra. E pra kur them magji o mallkimi është. Uh mhm. -huh. Nuk e di, ka një 2-3 muaj që po ndodhin shumë gjëra, shumë shpejt. Ëh, uh, që ke nda, domethënë unë nga kjo kuptoj që ti ke 2-3 muaj që je ndarë. Jo, s'tash jam ndarë, kam 2-3 muaj, kam 2-3 muaj që po ndodhin shumë gjëra. Ndoshta po rastësi. Mbase të ka mallkuar ndonjëra. Ku di unë s'kam bërë gjë që të mallkohem. Ashtu thua ti? Jam shumë, nuk e di. Ashtu thua ti, se mendimin e personit tjetër nuk e din ti. Po, pak të mm. me sa më ka thënë mua. Ah, S'ka bërë gjë. Që i ka diçka që s'shkon këtu. Mirë, më okej, gjitha këto punë po i bën ti me iniciativën tënde me dëshirën tënde, me vullnetin tënd dhe me dëshirën e madhe për të fituar, se çdokush e ka dëshirën për të fituar. Po në Përputhen pse hyre? Në Përputhen të drejtën kam hy për diçka specifike, Si për shembull? Që ishte unë pata disa plane të tjera. Mm -hmm. Që ato planet e mia nuk ecën ashtu siç mendova unë, pasi ta them troç, nuk është se hyra aty fort për të gjetë një dashuri apo për të kriju lidhje, edhe pse ndodhi pa dashur. Por nuk ka ndodhur në kamera, ka ndodhur në backstage dhe kam folur. Çfarë ndodhi? Po le të themi krijova një marrëdhënie. Me kë? Me kë e kë është dhënë. Oh, e di gjithë shqiptaria. Po nuk e di, më thuaj mua që unë s'e di. Po nuk e di s'e ke parë as në jo. YouTube as në televizor. Kush është ajo? Nuk e nuk ja sot s'e vlen ta përmend. Po jo, më nuk nuk e themi për t'i dhënë vlera për rëndësi, më po thjesht për të më informuar mua. Ishte vajza që unë kam bërë takimin e parë. Parë fare që unë kam bërë kur kam qenë në program. Prapë s'e di, po nejse anyway. E përshëndesim. E përshëndesim. Ti e përshëndet? Pse e përshëndet ti? Përshëndet, unë thash, unë nuk kam bërë asnjë gjë të keqe, uh mhm. -huh. që ose të mallkohem ose që kështu, unë unë vetëm bëj mirë, kaq di unë. Çfarë bën mirë ti? Çfarë bëj mirë? Gjitha. Çfarë? Di të trajtoj. Mhm. Mm di të të flas. Mhm. Mm di të të llastoj. Mm -hmm. Po gjitha me karar. Mm -hmm. Pse po e kalove kararin, çfarë ndodh? Po mendoj unë që njeriu mësohet. Është një shprehje në anglisht, take things for granted, pra ta marrësh për të mirëqenë. Dhe mu m'ka ndodhur në shumë raste si në shoqëri, si në dashuri kur unë jam marrë i mirëqenë. S'është gjë e mirë ta pranosh, por është e vërteta. Por Jo, më pëlqen si që ke realist kështu. Nuk më pëlqen, nuk më pëlqejnë shumë lajkat, as t'i bij gjërave rreth e qark, i bij mm -hmm. shumë drejt, nuk jam mësuar. Edhe në Përputhen ndoshta kjo pjesë më penalizoi pak sepse nuk i dija këto dy shtrishat ose këto gjëra që bëhen nga mbrapa. Aty i mësova. Mm -hmm. Edhe më vonë i vura në praktikë. Nëse mos në ditët e sotme po s'qe pak kështu. Nuk Unë realisht nuk dua që të jetë ashtu. Kjo është e vërteta, po nuk ishe pak ashtu, nuk, nuk ja del dot. Ky është mendimi im pastaj, nuk e di si e mendon ti. Mendimi im është që ka ka pak ka shpresë që të përmirësohet gjëja. Sepse ka shpresë. Ka shpresë. Mbase. Unë e shoh dritë aty në fund. Ja, unë s'e shikoj. në fund fare do e shohim. Është shumë larg, mendoj për mua ajo drita. Përderisa është dhe ti e shef, e ka. S'e shikoj, jo. Nuk është shumë po larg dhe përderisa the shumë larg ti po e shef. Shumë larg që unë Gjithsesi, çfarë mësove nga Përputhen? Çfarë të dha ajo eksperiencë? Atëherë ajo që mësova e para fare që sa hyra është që nuk do t'i besoj gjithkujt. Unë aty krijova Po kaq naiv ke qenë ti? Po, Sa të jo, futesh në Përputhen dhe të të marrësh mësime për jetën që mos i besosh gjithkujt, askujt. Kaq naiv je ti? Jo kaq naiv jam, por Po naiv është t'i besosh gjithkujt. Kam pasur një rreth shumë të gjerë dhe duke qenë se kam dëgjuar shumë biseda, kam bërë shumë për njerëzit dhe duke marrë mendime të ndryshme nga njerëzit dhe shef gjën pak më ndryshe, mm -hmm. shef që nuk është shumë e keqe. Por kjo ishte deri në momentin sa unë rash në kontakt të direkt me këtë. Gjitha këto që unë kisha mësuar, ndoshta është edhe ambienti atje, personat që atje vijnë, mm -hmm. që nuk të japin ty atë ndjesinë që ti të thuash që ja vlen ti t'i besosh këtyre njerëzve. Unë në fillim i besova dhe nuk është se pësova ndonjë gjë, thjesht unë pashë se me vërtet kush ishin fytyrat e vërteta të atyre që unë kisha afër. Mm -hmm. Kaq domethënë ke marrë nga Përputhen. Dhe tjetër është që realisht mund të ngjaj pak klishe ose pak cringe, njofta shumë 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 veten time sepse ishte hera e parë që unë uh, isha në kontakt direkt me kamerat. Më përpara unë kam qenë ai që punonte gjithmonë backstage dhe nuk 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 kisha qejf atë mm -hmm. validimin e punimeve të mia, si me projekte, si me pra unë isha ai që doja ta bëja dhe në fund e bëja për një faleminderit, nuk e bëja që të kisha vizibilitet. Mm -hmm. Po në dashuri sa e njohe veten? Në dashuri Mm, aty mund të them që një 10% më shumë. Mm -hmm. Edhe 10% nuk është domethënë. Çfarë mësove nga dashuria? Gjërat e unë them me vete që unë e kam shumë të vështirë të dal nga vetja. E ruaj shumë qetësinë. Aty unë kuptova që kur bëhej fjalë për ndjesi të vërteta, ndoshta e humb çik qetësinë. Mhm. Mm Pse? Po kështu është kur i merr gjërat me mish e me shpirt. Dhe ecën përpara me zemër. Unë nuk e di, po me kaq sa biseduam, se ne nuk njihemi, po mua më dukesh se ti dashuron shumë. E vërtetë është, dashuroj shumë. Sa herë ke dashuruar? Mm, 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 kam dashuruar shumë herë. Domethënë nuk është kjo që njeriu një herë në jetë dashuron. Dashuria është mësim. Kur ti mbyll një marrëdhënie, nuk do të thonë që ajo marrëdhënie ka qenë e dështuar apo diçka. Ndonjëherë njerëzit ndahen edhe sepse kanë të dy drejtime të ndryshme, pra nuk na puqen botëkuptimet ose nuk na puqet dhe kjo gjë nuk kuptohet dot në muaj të parë, muaj të dytë, e kupton pak më vonë. Kur edhe ti mundohesh të investohesh tek partnerja jote, partnerja jote investohet tek ty dhe kuptoni që keni drejtime të ndryshme dhe ndonjëherë dy krahe të kundërta tërhiqen. Por është dhe ndonjëherë që dy krahe të kundërta shtyhen. Nuk e di, këto janë rregullat e reja të fizikës. Po sa filozof qenke në dashuri? Kështu është, kur dashuron shumë... Kupton shumë nga dashuria, mëson shumë nga dashuria. Okej, okay, je zhgënjyer ndonjëherë nga dashuria? Po. Po. Patjetër që po. Patjetër që po. Mm -hmm. Çfarë mësimi ke marrë nga dashuria? Se the nga dash dashuria është të dashurosh, do të thotë të mësosh. Mëson. Çfarë ke mësuar ti? Unë kam mësuar që në dashuri nuk duhet të mbahesh, nuk duhet të, të kesh sekrete dhe nuk duhet të si ta them me pak fjalë, nuk duhet të ta nisësh me mosbesim, sepse këtu është kthy prapë në trend për momentin. Do të thonë është ajo pjesa e e nisi me mosbesim. Po si mund të kem besim unë tek ti pa të njohur? Po si mund të kesh ti dëshirë për të krijuar një marrëdhënie me mua po s'pate besim tek unë? siguri. Unë s'thashë për siguri, fola vetëm për besim. Po besimi ka të bëjë me sigurinë. Po ti do besosh fjalët që të them unë. Në, ashtu. Se s'ke nga t'i shohësh, pastaj më vonë koha do t'i vërtetojë fjalët e mia. Dëgjo, fjalët janë fjalë, fjalët i merr era, po veprat qëndrojnë aty. Po vepër ku do shohësh ti veprën ditë parë? Po ti do vazhdosh me premtime që në ditë parë? Jo kush tha me premtime. Po me fjalë të mëdha? Po ne të po prandaj krijohet. Po flasim tani. Prandaj krijohet mosbesimi se çunat e sotëm në ditë parë me fjalë të mëdha, me premtime, po avash o vlla, më po, një herë. Dalim një herë. Po pikërisht pra, për tu për tu situata rrjedh pastaj. Për t'u njohur si do njihesh me vepra apo me fjalë? Edhe me vepra. Si me vepra? Edhe me vepra, ti e, e dolëm një herë në takim ne të dy? Po. Është koha, takimi i dytë dhe pjesa tjetër është koha. Nga dole nga takimi i parë, shkove deri tek i dyti. Po, po, duhet bësh vepra pastaj. Po, po, për të flasim fillim. Po. Duhet bësh vepra që unë të takoj pastaj ty, të kemi një takim të parë. Po, të dy e nisëm me fjalë. Mm -hmm. Ndoshta nga Instagrami, ndoshta nga shoqëria, ndoshta po me fjalë. Ke njohur ndonjëherë në rrjetet sociale ti? Që të them që kam dashuru nga rrjetet sociale ose nga Instagrami nuk e them dot. Kam tentuar, po nuk e them. Është um, ku i ke pas njohjet zakonisht? Ka qenë në ambiente të përbashkëta, jo klabe. Domethënë nuk e një marrëdhënie që nis në klub, është e destinuar të mbarojë në klub. Mm -hmm. Paktën ky është mendimi im. Unë vetë personalisht nuk kam nisur asnjë marrëdhënie nga klubet. Ndoshta kjo do ngjajë shumë si e vjetër si gjë ose sikur jam i lashtë, po funksionon dhe shkesa me brezin tonë, po jo shkesa siç është bërë atëherë. Shkesa të tipit për shembull, jeni të dy shokë, mm -hmm. ti ke një shoqe. Mm -hmm. Që ajo të ka përshkruar ty që shiko se djali i ëndrrave të mia është kështu, është kështu, është kështu, ty ta bëri ting, shif se që ka dhe Arbri. Mm -hmm. Dhe the ti po shife çik se ky Arbri. Pastaj aty marrin vetë në dorë. Apo s'mendon dhe ti kështu? Jo. Pse? Ç'të thua? Pse? Për shkesa? Po nuk thashë shkesë, është shkesa moderne. Po ça moderne shkesës ajo, të më njohë mu i shoqe me i çun pa lidhje. Jo, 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 s'jam unë kështu. S'jam pro fare këtyre. Unë po ma dha shkëndijën pra, ti po, e parë. Ti po më thua mu, hmm. që asnjë shoqe ty nuk të ka nxjerrë me një djalë. Për jo. një sikur për një kafe. Kurrë në jetë. Kurrë në jetën tate? Kurrë në jetën time. Kurrë. Më shim si? Kurrë në jetën time të shikoj. Asnjëherë. Mund të them që je rasti i parë që dëgjoj. S'ka ndodh. Unë i urrej dhe double date-at. Jo, double date jo. I double date nuk funksionon. Edhe të më njohë i shoqe mu me i shok apo me i djalë kurrë. Vetë si e njoh? Vetë? Um, oh, jam unë moderatorja. Po jo, thjesht dua të kuptoj më shumë nga ty, jo se po të pyes. Uh, ça do të kuptosh ti më shumë nga mua? Nga që më the që nuk ndodh kjo jo të po nxjerrë shok një shoqe. Po uh, çdo rrugë apo çdo njohje, apo çdo gjë që të sjell Zoti para syve, apo gjatë rrugës, ndodh për një arsye. Edhe unë besoj shumë në Zot dhe mendoj që çdo gjë që vjen kështu, jo nga shkesa. A, me, më fal se përdora termin e gabum, pra me rastisjen pa dashje. Hmm. Ja. Shumë pa dashje. jo, jo, nuk ka të... E kupton ti tani. Ti më the që punon si financier? Specialist i financave. Bravo. Tek dega e thesarit dhe merrem me pak... të ardhurat. Bravo. Djalë i zgjuar. Ë? Mirë? Mirë? Mirë. Po mirë. Mundohem. Mirë, unë jam dua që ta nxjerr pak edhe në aktualitet. Çfarë po bëhet me çmimet sot në Shqipëri? Çmimet vetëm po rriten, siç edhe e shohim shumë mirë, duke nisur nga real estate-i. Po. Pastaj duke shkuar edhe tek çmimi i shportës. Por jo çdo gjë ndodh kot ose rastësisht. Çdo gjë ka edhe një arsye. Për shembull, nëse vëmë re, është rrit shumë çmimi i banesave, po po ka shumë kërkesë për banesat. Oh, po pra, po ku i marrin lekët? Nga kush vin kërkesa? Të... Nga bosat? Nuk e di, po unë kam dëgjuar që shumë leku i pisët po po qarkullon shumë në Shqipëri. Paktën këtë kam dëgjuar dhe parë. Mm. tjetër, pritet të ketë ulje të çmimeve? Sipas mendimit tim, paktën sipas atyre ë parashikimeve që unë kam bërë, pasi dhe ne familjarisht ne nuk është se merremi me real estate, por merremi me shkëmbim pronash. Mm -hmm. Çmimet do rriten edhe pak më shumë se sa që janë aktualisht për momentin. Dhe do arrijë në një moment një sufiçencë e madhe stoku në apartamente dhe aty do ketë një periudhë pauze. Dhe këtu tani varet nëse ne hyjmë në Europë apo jo. Nëse ne hyjmë në Europë në vitet e ardhshme, për shembull një apartament sot tek Pazari i Ri mm -hmm. mund të të kushtojë minimalisht 300.000 euro. Mm -hmm. Unë mendoj që kjo do shkojë deri në 400, në 400 do bëj një pauzë dhe aty pastaj varet nëse ne hyjmë në Europë ose jo. Nëse ne hyjmë në Europë, teknikisht do dyfishohet çmimi. Mm -hmm. Por do dyfishohen edhe të ardhurat e njerëzve, pra paga, do dyfishohet gati çdo gjë. Dhe duke qenë se do ndodhi kështu, sipas parashikimeve të mia, nëse ne futemi, një këshillë që un kam për gjithë që po na ndjekin është që momenti më i mirë për të blerë një apartament është tani. Mm -hmm. Sepse nëse ti e blen apartamentin tani, për shembull, jo të gjithë e keni e kemi mundësinë që ta blejmë me cash apo me transfer direkt bankare. Të gjithë paktën një 95%, përfshirë mua, do i referohemi kredisë. Nëse ti e merr kredinë sot dhe nesër ty të dyfishohet apartamenti ose dyfishohet ë çmimi i lekut. Mm -hmm. Nëse ti merr sot 400.000 euro për shembull kredi, ti po prap mbas 10 vitesh 400.000 euro do lash. Mm -hmm. Por mbas 10 vitesh apartamenti mund të ketë çmimin 800.000 euro. Pra ky është ai fitimi dhe është ky mendoj unë që sot është momenti më i mirë për të investuar. S'di s'kam koment për këtë se jam out. Out. Okej, okay, po unë kam një pyetje. Cili mendon se është gabimi më i madh që bëjnë të rinjtë sot me parat? Shpenzimi vetëm për qejf. Po mirë, qejf mos bëjmë. Po vetëm për qejf? Domethënë ti po punon që ti të sigurosh vetëm qejfet e tuaja? Po një plan për të investuar nesër pas nesër, jo vetëm në se folëm për real estate-in, po të investosh në në një pasion tatin. Për shembull ti mund të kesh pasion, mund të një nga pasionet e tuaja. S'kam pasion. Diçka vizatimi, piktura, këndimi. O bo bo bo, o bo bo bo. Jo. Pasioni po, im i vetëm është gazetaria dhe po e bëj. Gazetaria. Mm -hmm. Nesër pas nesër ti mund të kesh, ti mund të kesh media taten. Uh -huh. Media televizive, radio. Po unë s'e mendoj herë këtë. Pse? Po Apo si e sigurt, si e sigurt në atë pasionin që ke? Po jo, më jam e sigurt, ça media. Jo, jo. Pse mendoj? Okej, mund të hap ndonjë biznes, po prap nuk jam shumë e dhënë pas biznesesh. Po prap që të hapësh atë biznesin, nuk do duhet një stok fillestar i lekëve, i parave? Kam kohë, unë se jam 20 vjeç i herë. Unë mendoj që në çdo moshë ne kemi një pjesë shumë të vogël ose një pjesë të konsiderueshme varet për gjithë ata që kanë mundësinë, është që ta lënë veç. Se ku e kursejnë ato se se e fusin poshtë jastikut, se e lënë në bankë, se e fusin në diku kjo nuk ka rëndësi për mua. E rëndësishme është që njeriu të mendojë, siç e the edhe vet, ne jemi në një moshë që qefi duhet. Por çdo gjë me karar, e thashë dhe në fillim fare. Jo vetëm qejf, vetëm qejf, vetëm qejf, sepse prandaj kjo është edhe një ankesë që un kam për rininë shqiptare. Janë shumë të fokusuar vetëm tek qejfi. Shumë, shumë, shumë. Si si s'ankohet njeri për kafe që, domethënë, si thotë kjo kafja është bosh. Po janë gjitha kafet plot. Domethënë mua kjo, domethënë më çudit. Jemi i vetmi shtet që kam harru numrin, po më duket se kemi diku te 40 kafene për kilometër katror, mm -hmm. mos më shumë. Edhe rrinë plot. Dhe janë gjitha plot. Okej, okay, cila do ishte një këshillë që do u jepje të gjithë të rinjve për menaxhimin e parave? Do i kisha thënë, harxhojeni, por jo të gjithin, sepse do bësh ose të paktën nëse do vetëm për qejf, më harro do bësh edhe nesër qejf. Mm. Pra në vend që ti të shpenzosh, si me thënë, ta kapim aty me qejfin dhe në verë, që një natë për shembull sot në jug të kushton të paktën 150 euro. Në qoftë se ti e ke ke fronti i parë. Mm -hmm. Ça të kushton ty të kalosh në front të dytë, paguash për shembull 100 euro dhe atë 50 euroshin ta hash atje. Mm -hmm. Do të shijonte më shumë ta haja atë krudën atje apo të paguaja më shumë dhe rrezik se merrja dot krudën, po do marrësh një linguini. Po, po problem. Pse problem? Problem, pra. Se e di ku është problemi. Se të gjithë ne duam luksin. Kjo pra është sepse gjithë, në thonjëza, influencerat, po promovojnë këtë jetën e luksit. Nga influencerat vin? Unë jam vetë një influencer. Semi influencer. Por unë nuk merrem me, domethënë, unë nuk pranoj çdo lloj kërkese që mua më kërkohet të influencoj. Unë influencoj vetëm ato që unë mendoj që vërtet ja vlejnë. Si për shembull? Për shembull, ë nëse mua më jepet një reklamë për një klinikë dentare, mm. unë para se unë të shikoj a dua ta pranoj një herë këtë ofertë, unë futem dhe bëj kërkimet e mia për këtë klinikën dentare. A ka kjo raste të këqija, a ka kjo raste të mira. Domethënë ti je sa më transparent me publikun. Unë të përpiqem të jem sa më më fal. Uh, sa më i drejtpërdrejtë dhe sa më transparent me çdo gjë që unë nxjerr në rrjetet sociale të miat apo edhe në publikimet e mia. Sa fiton ti nga rrjetet sociale? Nuk është një shumë fikse, sepse siç është një muaj nuk është një muaj tjetër, por them që nuk fitoj shumë nga rrjetet sociale dhe nuk është fokusi im. Pasi të thashë unë nuk nuk pranoj çdo ofertë që mua më bëhet, pranoj vetëm ato që unë realisht them që ja vlen. Cili është talenti yt? Talenti im është nuk e di sot është edhe momenti më i keq që ta them, po shumë njerëz po më thonë edhe këndimi. Ua. Sot s'ta vërtetoj dot. Ua, këndimi. Çfarë zhanri? Unë kam unë kam pasion, e kam pasur që i vogël, dhe unë mendoj që Zhanër popullore? Speci, jo popullore, jo. Faleminderit. Faleminderit shumë. Mua më pëlqejnë populloret, ndaj të thash popullore. Populloret e reja apo populloret popullore? Uh, tallavaja. Tallavaja. Po. Për shembull kjo si e kishte prit harrova. Haj. Kënga fundit e Encës. Për shembull të duket ajo Jo, atë lloj zhargoni. Pse? Jo, nuk më pëlqen ajo. Po atë kërkojnë të gjithë. Po unë nuk jam si të gjithë. Pse nuk je ti si të gjithë? S'jam si të gjithë, se asnjë nuk është si si të gjithë, e kupton? As ti nuk je si të gjithë. Jo. Je si të gjithë? Jo. Po pra. Nuk jam. Po e pra. Pse më pyet mu pse nuk je si po të gjithë? Po nga që popullore dhe ka bërë një mix popullore sa. Jo, jo, du tallava thash. Tallava? Po, tallava ose ndonjë si ose një popullore veriore. Këto më pëlqejnë mu. Popullore ver... ti vetë ishe nga Dibra. Mm -hmm. Ah, okay. Do të thoja nga i ke dëgju vallet veriore. Po, nga familja. Mua më pyet për këtë. Unë them jam nga Dibra. Ë uh, ça zhanri këndoje ti? Nuk këndoj, sepse nuk nuk kam arrit në atë fazën që unë them që kam siguri të plotë sa që unë të këndoj, por po merrem, po trajnoj veten time dhe jam mm. në kërkim të dikujt që do të merret me trajnimin e zërit tim, pasi mua shumë persona ku unë kam parë, ku unë kam shkuar dhe më kanë dëgjuar, kanë thënë që ti e ke talentin, por të duhet punë, dhe si në çdo profesion të mundshëm, sado talent të kesh ti, edhe ti sot si gazetare, nëse e ke talentin dhe ti nuk punon dhe nuk u nuk i kushton kohën e duhur trajnimit dhe ushtrimit të këtij profesioni, besoj që talenti nuk mjafton. Po, e ke menduar që të t'i futesh? Po. Do t'i futesh shumë shpejt? Ë, uh, nuk e di nëse nëse fati është me mua, po. Okej, okay, po cili është artisti yt i preferuar? Mund të kem disa, mund të kisha thënë shqiptar. Shqiptar? Veç të huaj mos na thuaj. Ke shqiptar çik vështirë, por ndër zërat e mi të preferuar, ë uh, është Lyrical Son. Mm -hmm. Edhe nga Lyrical Soni un kam filluar domethënë të të marr disa këngë të tijat që unë të filloj të punoj. Të ka frymëzuar. Po. Specifikisht kënga Hey Hey Hey. Mhm. Mm Bo shumë gat, prej kur s'të kam pa. Duhet Tash çona vet. Duhet ta kishe zërin në rregull për të. Nuk sot për zotin. Okej, okay, po nga artistet shqiptare. Artistet shqiptare, kisha thënë për energjinë që kanë. Mm -hmm. Ronela Hajati dhe Dafina Zeqiri. Mm. Këto të dyja për mua, unë mendoj se janë për momentin janë bomba në Shqipëri. Mm -hmm. Tani, folëm pak për punët e tua, për Përputhen. Mm -hmm. Mua më duhet të kaloj pak tek jeta personale. Hmm. Apo nuk do? Po me dëshirë është, nëse s'do nuk kalojmë. Ne kalojmë. Po për çfarë do flasim? po jam unë ajo që të bëj pyetjet, okay, ti vetëm përgjigju. si është një ditë normale për ty? Çfarë bën? Zgjohesh në mëngjes? Zgjohem në mëngjes me diku te 4-5 alarme, 6 ose më shumë. Nuk të del gjumi? Nuk më del gjumi. Jam shumë problematik me pjesën e gjumit. Mm -hmm. Më duhet që unë çdo ditë të zgjohem në 6 e gjysmë orën 7, maksimumi orën 7 unë duhet të kem dalë nga shtëpia. Ti e vë zilën që në 5, 5 e gjysmë. Filloj me 6, sepse po e vura në 5, thjesht nuk do e dëgjoj, do fluturoj telefoni me një ca dhome edhe rrezikoj shumë pastaj. Jam në punë pastaj në orën 8 deri në orën 4 e gjysmë. Pastaj mbas punës tek Dega e Thesarit, unë shkoj tek zyra ime që e kam në, në ambientet janë në bllok. Kam një zyrë timen aty ku unë merrem me hartimin, koordinimin, shkrimin e mhm. projekteve. Mm -hmm. Kam grupin tim që ne bëjmë gjatë gjithë kohës brainstorming, hedhim ide të reja dhe mundohemi që të paktën unë personalisht unë kam si qëllim në projektet e mia kam inovacionin. Mm -hmm. Nuk dua të jem përsëritës, nuk dua të krijoj diçka që e ka krijuar dikush tjetër. Ë uh, dua të krijoj gjëra që nuk ka në Shqipëri, sepse ka shumë hapësirë për të për të sjellë gjëra të reja në Shqipëri ku mund të sjellin ndryshimin shumë për mirë. Mm -hmm. Dhe oh, pastaj mbas mbas projekteve i mbingarkuar, i bëj me qejf, kur i bën me qejf gjërat të ecën dita, por duke thënë, duke thënë edhe mbas projekteve, siç e thashë edhe së fundmi kam filluar të merrem edhe me fotografi dhe videografi. Dhe Çe je fotograf? Jo, unë nuk jam tek pjesa e fotografimit, unë jam tek back, në backstage, jam tek pjesa e montazhit, tek editimi, editimi bravo, post production, ngjyra, pra çdo gjë që ka të bëjë me post production. Mm -hmm. Me pjesën e shkrepjes nuk jam akoma i zoti ose të paktën kam sy vetëm për Instagram. Aq, unë mund të shkrep foto për Instagram, por që të them që unë bëj foto profesionale, nuk arrij ta them dot. Kujt do t'i bëje foto për Instagram ndonjëherës? Ti ke foto sot? Jo. Do të të bëj një foto ti. Oh, do më bësh mua, më zgjodhe mua. Po. Është kënaqësi, të shikojmë çfarë dore ke. Okej. Okay. Po Paktën mirë. Ato kushtet e para i plotëson. Nuk është për të bërë qejfin, po yll. Ah, shumë. Tani. Dua të di. Aktualisht je i lidhur? Je në njohje apo je në diçka të lënë pauzë? Jam tani, unë me timen, unë... ha, ha ti me tatën. Me tatën, pra me tatën. Me timen çdo gjë është mbyllur. Por, duke qenë se... Vazhdojnë të shqetësojnë, të shkruajnë, besoj? Nuk e quaj shqetësim. Nuk është shqetësim. Oh. Ajo nuk më ka shqetësuar kurrë. Mm -hmm. Nuk është... E vetmi shqetësim që do thoja është nëse ajo është ajo që po më shkakton gjithë to, jo zëri, jo gripi, jo imuniteti, jo edhe është edhe e forta para 4 ditëve. Sa po merrja pak veten nga këto, i ka bërë analizat, kishte dalë vitamina D shumë mirë. Mm -hmm. Dhe dal në balkon për pi një cigare, edhe me gju derës, dhe unë tre ditë s'dola nga shtëpia. Oh. Që ka, i, i paske bo keq, se e Unë me timen ta thash, unë edhe biles edhe kur flasim nuk e quaj shqetësime. Pavarësisht se çdo gjë për mua është e mbyllur. Pse e ke mbyllur? Ë, kisha thënë e para fare stresi. Pse stres të shkakton stres? Toksike. Marrëdhënie toksike. Ama ju vdisni për goca toksike, pse bë kot tani? Kur arrin në një nivel që domethënë edhe unë po e mbysja dhe ajo po më mbyste. Ah, ishit të dy, jo vetëm ajo. No, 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 no. Mm -hmm. Të dy. Ë, uh, unë nuk jam nuk jam shumë xheloz. O? Paktën kështu mundohem ta ushqej veten time, të mendoj. Dhe pashë që kisha arrit në një pikë që Xhelozoja për çdo gjë, për çdo gjë, edhe për vëmendjen e nga familja e vet. Dhe këtu vura re, unë këtu thash, Arbër, stop, bëj dy hapa mbrapa. Mendo çka ka ndodhur, si erdhën gjithë këto gjëra dhe pse ti po bën shumë gjëra që ti s'i ke bërë më përpara. Unë paktën fillova të bëhesha shumë toksik. Mund të jem xheloz, po, po toksik nuk jam. Dhe unë pash veten time që unë po bëhesha shumë toksik dhe ka qenë për një hark kohor diku te rreth 2-3 jo 2-3 muaj uh, 6 muaj që ajo marrëdhënie të shkonte drejt fundit. Mbas 6 muajsh, sepse ka dhënë ka qenë marrëdhënie e gjatë. Domethënë unë mbasi dola nga Përputhen një vit pas. Mhm. Mm Po tani si ndihesh, si është zemra jote? Zemra ime shumë mirë, shumë e lumtur. E do akoma? Ë uh, unë kam një shprehje. Këtë e kam mësuar nga dashuria. Ti nuk mund ta çdashurosh një person. Ti mësohesh me kohën. Koha ty të bën që ty mos të të dhëmbi më shumë. Mos të të dhëmbi shumë ajo mos prania e partneres tënde. Pra, ti një person, nëse ti e ke dashur, ti do e dush deri ditën e fundit tate. Nuk ka shanse ti po mos ta dush. Po ti dashuroj shumë o Arbër, gjitha kështu i dashuron deri ditën e fundit? Deri ditën e fundit them të dashurosh. Mm -hmm. Dhe ti mësohesh me idenë që ajo nuk është më aty. Dhe dita ditës të bie ndjesi, të bie çdo gjë, se dashuria ça është? Nuk e di. Përderisa nuk e di, as unë nuk e di. Nuk ka askush një definicion tamam për dashurinë. Na preke tani, a di sa më ke emocionu? Do farcolet. Nuk kam. jo, uh, unë nuk e di, nuk di të flas për dashurinë, sepse nuk, nuk e kam përjetuar, por që unë vdes, ndoshta dukem egoiste, vdes të shoh meshkuj të dashuruar dhe të flasin mm. në këtë lloj mënyre siç flet ti. Pse? Vdes. Nuk e di. Nuk e di. Kam shumë qejf maroj. Që një mashkull. Ti ke qejf dikë që dashuron shumë jo, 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 apo dikë jo. që s'dashuron fare? Dikë që dikë që dashuron shumë apo dikë që s'dashuron fare? Po mirë më, okay, më nuk nuk dashurohem unë. Unë thashë ti je yll e bukur. A, pra tani, po, s'vlen kjo. Po, të them edhe një gjë tjetër. Mm. Jemi në 2026-ën dhe ka shumë goca të bukura. Dhe ka shumë yje. Ka shumë goca të bukura, po them. Po, asnjëra nuk është njësoj, varet, mund të kem karakterin, ajo mund të ketë më shumë bukurinë, e kupton. Se nuk është vetëm po ka bukurinë, po aq. Eh, e the vetë, nuk është vetëm bukuria. Po pra, nuk është vetëm bukuria. Por që unë thashë, çunat që janë kështu të ndjeshëm dhe e pranojnë që janë të dashuruar dhe flasin këtë lloj mënyre për dashurinë. Po pse mos ta pranosh diçka të bukur, diçka, domethënë, realisht po e them shumë bruto, diçka të shijshme. Pse mos ta pranosh? Varet, për disa ka shije të shijshme, di, për disa është shije jo e shijshme. A se kanë 2-3 pjata? A, mbase. Tradhton ti? Jo. Është e vetmja gjë që unë s'e fal. Dhe tradhtia është një fjalë që ka shumë kuptime. Për mua tradhtia nuk është vetëm ai momenti i fundit. Tradhton ti? Kurrë në jetën time. Nëse është e vërtetë kjo që po thua, është gjëja më është gjëja më e vërtetë që mund të kem thënë. Të jap dorën, bravo. Është diçka që unë nuk e bëj. Një mashkull ideal, pra. Të gjithë femrat do ta donin. Gjithë gjithë kemi ato gabimet tona, sepse unë kam diçka nuk do të thotë që s'kam shumë gjëra të këqija të tjera. Okej, okay, të gjithë kanë gabimet e veta, si njeri pa gabime s'ka, por që tradhtia sot është bërë, nuk e di, o zot. Është trend. Është trend. Është trend. Po është kjo pra është jeta e luksit. Nuk duan më njerëzit të ke parasysh të unë pashë kam bërë biles repost në Instagram një gjë të tillë që ishte ajo nuk të nevojitet më shumë se kaq dhe je ti me partneren tate me një gur aty nga deti dhe keni marrë të dy nga një kështu sanduiç që po e bëni mm -hmm. bashkë edhe e hani aty. Ai. Pse ka gjë më të bukur? Jo. Po pse në darkë ti shkon, e fut një në restorant. Po pse nuk të shijon diçka e thjeshtë? Po po. E jo, po po. Por, po? Po ku ka më mirë ashtu thjesht? Bukë e kripë zemër të bardhë? Po po. e këtij mendimi jam edhe unë. Duhen gjitha. Jo vetëm bukë e kripë. Ta thash. Duhet të jetë çun punëtor, ta çajë rrugën, kudo që ti ta lesh, të dije t'i dalë për zot rrugës, e kupton? Dakord jam me ty. Pa pra, se po punoj. Unë s'kam lënë njeri në rrugë. Jemi femra dhe po punojmë, po na del shpirti, jo mashkulli mos punojë dhe mos jetë i zoti. Kjo është diçka është shumë problem, se e vë re edhe te moshatarët e mi dhe tek moshatarët e reja që po vijnë, nuk punon njeri, janë ato. E kupton? Jo babi, jo mami, jo Jo makina me qira, jo makina të marrë me borxh, tu bo video puno vlla. Biles dikur kam pas një shprehje jo, që këto rrinë gjithë këto rrinë gjithë muajin, pa hangër, pa pi, pa bo, dhe marrin një shishe. Fiks. Kjo është lot. Kjo është lot me të vërtetë. Kjo është e bukur fare. Tani, hmm. çfarë cilësish duhet të ketë partnerja jote? Të jetë shumë ambicioze. Mhm. Mm të jetë shumë suportive, pasi unë jam një person shumë energjik dhe kam nevojë jo për dikë që të më mbajë mbrapa. Mm -hmm. Pra, për dikë që të më thotë mua, jo, jo, nuk duhet ta bëjmë këtë, jo, nuk duhet ta bëjmë atë. Njeriu po nuk rrezikoi nuk fiton. Dhe është sado poshtë të biesh. Ti domethënë do të ta bëj fushë me lule për çdo gjë. Jo fushë me lule, se fushë me lule. Po, po si? të më shte, për shembull, ti si do e shtyje partnerin tat? Unë të them, e zëm marr një rast, tash që jemi ne bashkë në një marrëdhënie. Mm -hmm. Unë them ty që dua të hap një dua të hap një ja biznesin tim fotografisë. Të bësh ti foto? Të bëj unë foto. Jo. Pse? Si të bësh ti foto? Pse? Po hajde me mua. Hajde po jo, unë s'do rri mas teje, jo, kjo s'ndodh. S'do rrish mas meje? Jo, jo. S'ndodh, të bësh ti foto, jo, s'ndodh. Po pse? S'ka pse, nuk ndodh. Unë po bëj foto, unë po shoh ekranin, nuk po shoh jashtë ekranit. Po ekrani ça ka mrena? Ekrani ka diçka që është Ka i femër me bikini. Po pse vetëm me bikini? Po i femër me dekolte të hapur. Po i femër super serioze, klasike, super diva. Po pse, po kur dal unë nga pallati për shembull për shko për të ble bukë, s'do dali i femër me dekolte rrugës. Do dali, po ti nuk ja bë foto, kupton? Se unë jam skizofrene. Ajo sy është. Hmm? Sy është ajo. Jo pra, po mirë, ore unë jo, unë mashkullin tim, jo. Jo fotograf. Zero, s'ka shans. Po nëse do hapte një lokal? Um, po, patjetër. Patjetër. A, pra më mirë ti ke të gjitha, se sa të po, më mirë të gjitha, po, fiks. A kur i ka të gjitha ti thua s'bën gjë? Jo, kur i ka të gjitha edhe më mirë se mendoj për dashurin, e kupton? E kupton, ky pra. është ndryshimi. Okej, do hap një lokal. U pa mbar. A ka qenë fama një avantazh apo një pengesë për njohjet e reja? Ë do thoja pengesë, më shumë se sa avantazh. Ka dhe avantazhet e veta, por më shumë pengesë. Pasi çdo lëvizje, çdo gjë e mundshme që ti mund të bësh me partnerin tate, më ka ndodhur dhe mua që isha kam qenë me pushime dhe një portal e kishte kapur dhe thonte ja pushimet luksoze të Arbër Avdylit me të dashurën e re. Dhe domethënë, jo kam qejf që gjërat e mia t'i shijoj herë vetë. Pavarësisht se unë ndaj në Instagram, nuk e ndaj që me idenë që ta ta marrë dikush dhe ta përdori për përfitimet mm -hmm. e mhm. veta. Nëse unë e ndaj në Instagramin tim, unë e ndaj për qejfin tim. Për, domethënë nuk jam ai tipi që unë nxjerr në Instagram gjërat për për kunj apo ta kapi dikush apo ta shohë dikush tjetër. No, no, unë jam shumë ta thashë edhe shparet, më duket se e the edhe ti që jam shumë i drejtpërdrejtë. Mm -hmm. Domethënë dua ta shijoj gjën time, valla. Më lini ta shijoj, pastaj jo vi unë vet, të vi në studio të them kshu kshu kshu. U lidha, u bëra, u kshu ashtu për klikime. Mm. Jo për klikime. Po pra, t'ua japësh atyre këtë ekskluzivitet për klikime, se nëse mediat i po. bëjnë këto lloj gjërash, i bëjnë vetëm për klikime, ose kanë ndonjë gjë me ty. Mos mos më gërmo mu, se s'do po. gjesh gjë. Po ose do gjesh, ose do gjesh vetëm atë që të kam lënë unë të shofësh të paktën. Ë, po përderisa i futesh asaj pune të bëhesh i famshëm, duhet t'i marrësh parasysh të gjitha, e kupton? E kisha marrë parasysh, po jo të gjitha. Jo të gjitha. Jo të gjitha. Ë, gabimi jot. Çfarë? Mësova. Ti nga çdo gjë mëson, nga dashuria, nga zhgënjimi, nga vërtet janë mësime këto të gjitha. Të gjitha janë këto mësime dhe këto të mhm. gjitha të çojnë tek një diçka, një shprehje tjetër që unë kam qejf, është që ti kurrë nuk e prek dot fundin. Dhe nëse ti mendon se për momentin ke prek fundin, do dalësh nga aty dhe do ngjitesh do shohësh se ku ke qenë. Është shumë e rëndësishme, do e ke parasysh, është ajo me llastik, sa më shumë mhm. ta tërheqësh, aq më lart do shkosh. Po, po e vërtet. Je tip romantik apo realist? Realist je, por romantik a je? Jam dhe romantik, jam shumë... Cila është gjëja më romantike që ke bërë kohëve të fundit për femrën që ke pasur në krah? Në kohëve të fundit... Tani nuk mund të them... Jan, unë jam shumë edhe, si të them, në kuptimin e mirë të fjalës materialist. Mm -hmm. uh, unë jam ai tipi që bëj dhurata, po kur them bëj dhurata nuk e kam fjalën vetëm për gjëra materiale. Të tipit materiale të shtrenjta. Për mua ka shumë rëndësi edhe di një diçka e lirë. Një busull, një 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 letër e shkrume ose një jo letër unë të dua ty këtu, por një mesazh që vetëm ne të dy e dimë, një kod i joni. Nuk mos e beso po deshe. Nëse kërkon, nëse po, po. kërkon, do i gjesh ato që unë po them. Po, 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 po. Por të gjitha, jo vetëm gjërat e vogla, duhen dhe gjërat e mëdha. Pra pse mos ta llastoj unë? Pse? Pse? Pse pra pse? Pse? Nëse nëse kena një që ja vlen, po, bravo të qoftë, në një si s'ja vlen, kot. Tani, ku e shef veten pas 5 vitesh në aspektin personal dhe profesional? Në aspektin, po e nis me personale, mm -hmm. uh, kështu siç e kam nis, kam frikë se do... Mos ta them me zë të lartë apo ta them. Po do ngel beqar. O, largo zot, pse si mendon kështu? Si thotë? Po jo, ti gjithë këtë djalë beqar, jo. Romantik po, nuk tradhton, o goca dëgjoni ju. Romantik po, nuk tradhton. Je, ça je tjetër? Punëtor, po? Faleminderit shumë. Pse beqar? Po, kështu është kur vjen nga dashuria në dashuri, pavarësisht se nxjerr shumë mësime. Nuk ta krijon bën. çik më. mosbesim pastaj. Ashtu, ë? Mm -hmm. Po si mund të krijosh mosbesim pa e njoft akoma njeriun se po bie. Jo, jo, e di shumë mirë se çfarë po them. Nuk po bie në asnjë vend. Okej. Okay. Ti beson në ato që të thonë, por ti vetë bëhesh natyrë shumë kërkuese, bëhesh shumë detektiv. Pavarësisht se beson, është një mol këtu mbrapa që thotë futu shife. Ashtu, ë? Ba. Ajo mola, thu ikën? S'e di. Basta. Ti e ke? Jo, s'kam asnjë gjë. S'ke asnjë mol? Ja. Okay. Tani kemi me rubrikën që do zgjedhësh për 3 sekonda. Hm. Dashuri apo karrierë? Karrierë. Kursim apo shpenzim? Të dyja. Pushime në det apo në mal? Në det, gjithmonë në det. Mëngjes apo natë? Natë. Instagram apo TikTok? Instagram, TikTok no. Kostum apo tuta? Tani, ta mund të përgjigjem me pak më gjatë se 3 mm. sekonda? Unë jam ai tipi që unë jam o me kostum serioz o me tuta. Nuk kam një të mesme. Domethënë do të dyja. I du të dyja. Kush të shkon më shumë? Njerëzit më thonë kostumet, me, serioze. Uh, gocat, me çfarë të ngacmojnë më shumë, kostum apo sportiv? Me kostum sportiv, jo me kostum serioz. O? Edhe unë atë kam shumë qejf kostume ser, uh, sportive. E mua më pëlqen më shumë kostumet serioze gjithsesi. Kafe apo çaj? Kafe. Shumë kafe. Libër apo film? Varet për çfarë mesazhi, por kohëve të fundit film. Shqipëri apo jashtë vendit? Me dëshirë dua Shqipërinë, por të jem realist, kam frikë se jashtë vendit. BMW apo Mercedes? Mercedes. I pasur pa famë apo i famshëm pa shumë para? Që do famën kur ke lekët. Kur ke lekët vjen edhe fama. Dashuri spontane apo marrëdhënie e menduar? No, spontane. Si mund ta mendosh një Po e menduar, vëdin, e shef i herë, A ke bërë llogari, nuk është dashuri. A, okej. Po bëre llogari, nuk është dashuri. Investim në pasuri të paluajtshme, paluajtshme apo biznes? Të dyja, por unë mendoj që fillon me biznes dhe vazhdon me pasuri të patun. Telefonata apo mesazh? Bëret nga promë edhe unë tani. Telefonata apo mesazh? Telefonata. Të falësh apo të largohesh? Unë e kam shumë vështirë të fal. Të largohesh, domethënë. Bjonda apo fal, bruna? Por fal. Falën. Falën edhe largohesh. Po. Bjonda apo bruna? Do kisha thënë brune, po po them bjonde. Do kisha thënë, po po them. Si është kjo? Pse s'do Pse do kisha thënë brune po zgjodhe bjonde? Sepse nuk e di brunet duken shumë të ëmbla në fillim, po pastaj nuk dalin aq të ëmbla. Ndërsa bjondet unë mendoj siç siç duken janë. Në rregull tash. Po si, uh, dëgjo, po si ku njëherë brunet nuk duken të ëmbla. Pse? Po janë më te, më te gra brunet, e No. din? Pamje më të rëndë. Do të dish impaktin tim të parë. Hë, Erdha këtu dhe më dukesh shumë e ëmbël, tash po më dukesh më pikante. ashtu, ë? Prandaj e ndryshova. Ashtu? Po ty si të pëlqejnë femrat pikante apo të ëmbla? Një mix, po më e ëmbël se pikante, Të pëlqen më shumë e ëmbël. më shumë e ëmbël. Veriore apo jugore? Nga zona ime, veriu. Veriore. Arbri, çfarë vibe të dha emisioni Vibe? Një super vibe, Mm -hmm. një ta them shumë rehat. Mm -hmm. Më ndryshuan disa opinione rrugës, Mm -hmm. për mirë, jo për keq, Shyqyr. gjithmonë. Edhe Një nga ato cili ishte? se bëj shaka se nuk je aq e kri, por jo jam. Aha. Edhe kisha thënë që nuk pavarësisht se mua më pëlqen më shumë pjesa e radios dhe podcastit se sa televizioni, mund të them që mund të jetë studioja e dytë që unë jam ndjerë më rehat se kudo ku kam qenë. Kjo është fal Faleminderit. Tani, jo, unë falenderoj ty që erdhe dhe unë u ndjeva shumë mirë me ty, je një djalë i mrekullueshëm, po nuk këto do t'i them pastaj. Ë, tani, për mbyllje, do përshkruash veten tënde vetëm me tre fjalë edhe moderatoren me tre fjalë. Nga ta nis, nga vetja apo nga Nga vetja, nga vetja. Primare vetja gjithmonë. Primare vetja? Po. Mi. Okej. Okay, Atëherë moderatorja. Ëh, shumë e qeshur. Ëh, mm -hmm. do të duket e kripur, por nuk është e kripur. Dhe direkte. Tani për vete? Për veten time, kisha thënë të paktën mundohem të jem sa më realist të jetë e mundur. Jam shumë ambicioz dhe ma thuj ti këtë të fundit të tretën. Nga çka kuptove për mua deri tani. Ose zëre se si thashë, nise nga fillimi. Sa i poshtër. I poshtër? I poshtër. Jam. I poshtër, ambicioz, besnik. Ha, të pëlqyen? Pëlqyen shumë. Kjo e para të ka pëlqyer më shumë. I poshtër. E para nga fundi apo e para nga fillimi? E para nga fillimi. Para nga fillimi? Mm. Po s'jam i poshtër, s'është e vërtetë. Mm, ça je ti, ça je. Jo, jo. Arbëri, unë të falenderoj. Kisha kënaqësinë që të kisha në studio. Faleminderit Dhe të uroj shumë suksese dhe arritsh majat e suksesit. Faleminderit edhe kisha thënë të gjithëve që të mundohen për veten e tyre, jo për të tjerët. Kjo është gjëja më e rëndësishme që unë e kam kuptuar. Çdo gjë që ti e bën, mos e bëj që t'i tregosh familjes që unë ia dola. Mos e bëj që të tregosh shoqes tënde apo shokut tat që unë e bëra, unë e hapa, unë e bëra. Bëje të kënaqësh veten tate. Bëje gjithsecili nga ne ka një fëmijë të vogël këtu brenda. Nëse ti arrin ta kënaqësh atë, ti ia dole. Mesazhi më i bukur pra. Shumë faleminderit për ftesën. Uh, ne është hera e parë që takohemi, por jam ndjerë shumë rehat, shumë komod. Shumë faleminderit ty. Ju pëlqeu kjo video? Atëherë bashkohuni me ne. Na ndiqni në Instagram, Facebook dhe TikTok dhe bëni subscribe në YouTube. Klikoni like dhe share dhe aktivizoni njoftimet për të mos humbur asnjë video të re. Faleminderit për mbështetjen.